Erjon Veliaj, nuk ka turp të vjedhas të ushqimi i fëmijëve të kopshtëve dhe të qerdave, do e mos të birin e kaçuar në kopsht privat, ku paguan 6.000 euro në vit, teksa nga ana tjetër u vjedh qytetarve dhe taksat për t'i dhënë ato në tendera pagar, për miqtë e pushtetit, jo pak, por mbi 700.000 euro, kanë nxjerrë me një dorë Veliaj në tenderin e fundit për të siguruar fruta dhe zarzavate, për drejtorinë e përgjithshme të qerdave dhe kopshtëve. Kryebashkiaku ka lidhur një kontratë prej 12 muajsh me Rushdikonin, i cili operon me kompaninë e tij, Agrokoni. Edhe pse në tender ishin ngarruese edhe dy kompani të tjera, ato janë skualifikuar duke i lënë rrugë të lirë vetëm një operatori konkurrues. Rushdikoni është një prej miqve të afërm të Ramës dhe i çdo ministri të bujqësisë. Ai është ndër përfituesit më të mëdhenj të fondeve të AZBR-s apo programeve të financimit të Bashkimit Evropian. Madje, ka qenë vetë Rama që ka vizituar investimet e Konit në disa sektor të bujqësisë. Ish-ministrja Frida Krifca reklamonte sipërmarrësin edhe në faqen e saj zyrtare, teksa shpesh ai dhe aktivitetet në pronësi të tij kanë shërbyer si vendxhirimi për spotet propagandistike të qeverisë për të treguar se sa shumë e zhvilluar është bujqësia. Por në këtë mes, faji nuk është i Rushdikonit që merr para nga bashkia, ministria apo paratë e BE-s, por e politikanëve që favorizojnë të njëjtët njerëz për t'i pasuruar edhe më shumë me fonde dhe grante. Shumë fermere kompani të tjera janë në prag falimenti për shkak se fondet për bujqësinë shkojnë te fermerët me kollare, e jo te njerëzit që punojnë me djersë nga mëngjesi në darkë. Sikur paratë e shqiptarëve të mos shpenzoheshin në tendera pagar apo tendera të paracaktuar, sot blerje frutave dhe zarzavateve për fëmijët do të ishte më e lirë, ndërsa ndihma për fermerët do të ishte më e lartë.